Të ngujuarit duhet të votojnë në 23 qershor. Komisioni Qendror të Zgjedhjeve i kërkohet të sigurojë mundësi për pjesëmarrje në votimet të 700 familjeve të izoluara nga gjakmarrja. Sipas kryetarit të shtëpisë së pajtimit kombëtar Agim Loci, kjo kategori nuk duhet privohet nga drejta themelore e shprehjes me vot. Familjet e ngujuara nga gjakmarrja kërkojnë të sigurohet pjesëmarrja në zgjedhjet e 23 qershorit. Sipas Institutit Shtëpia e Pajtimit Kombëtar, në mbarvendin janë rreth 700 familje të tilla, të cilat kanë të drejtë legjitime për të votuar. Instituti Shtëpia e Drejtësisë dhe Pajtimit Kombëtar, në emër të familjeve që vuajnë nga fenomeni i gjakmarrjes, ju kërkon institucionet shtetërore, partive politike dhe veçanti Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të bëjnë të mundur që atyre të mundësohet infrastruktura e nevojshme për të votuar në zgjedhjet e qershorit. Këto persona janë shtetës legjitim të këtij vendi dhe kanë të drejtë të marrin pjesë në votime. Kjo e drejta atyre duhet të respektohet nga të gjithë institucionet vendimmarrëse. Një përfaqësi e këtij instituti pret të takohet me kryetaren e KQZ-s për t'i dhënë zgjidhje këtij shqetësimi. Në zgjedhjet e majit 2011, një pjesë e personave që vuajnë ngujimin e gjakmarrjes mundën të votonin pasi u shoqëruan nga forcat e policisë drejt qendrave të votimit.